Kjo është Banesa ku jetoi familja e humanitares shqiptare që është kthyer në muze kushtuar shenjtore së kishës katolike. Veç fotografive të shumta, thuaj se çdo gjë ka mbetur si në vitet 1930. Vend pelegrinazhi për turistët vendase të huaj, por pak i promovuar. Vin pelegrin të rallë, si më thonë, edhe kështu, por nuk kanë dieni për shkakun se ku është kjo shtëpi. Ka një rrugtimin e Nën Terezës, vin edhe ku ka jetu familja e saj, të cila zyrë me shku për shkakun, që të ketë reklamim se këtu në këtë lagj është shtëpia ku ka jetu familja Nën Terezës. Në qoftë se vin është devocion, është punë e tyne. Kjo tabel që tregon se këtu jetuan prindrit e Nën Terezës që u vendos në vitin 2010 nga Këshilli Bashkiak, është shenja e vetme e përkujdesit të shtetit.